Arritja e devetshmëris. Arritja devetshmëris. Allahu Jalla wa Alaa, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që keni besuar, o ju që keni besuar, u është bër obligim juve agjërimi, mu ashtu sikur ju ishte bër atyre para jush. Po çfarë arsye më gjinuna? La'allakum tattaqun. Që t'jeni më të devotshëm. Do të devotshmëria që ka qëllim i kërkuar që synohet të arrihet në Ramazan. Por këtë termi gat. Çka duhet na marrit spaku për devotshmërisë apo? Dietar kur kanë fol për devotshmërinë vllazni kanë dhënë termë ndryshme. Por un po du në njërin e një definimi të mrekullueshëm që ka dhënë një nga dietarët e Sërefit, ta nxjerrë pastaj një kuptim se çka duhet na më bëhen në raport me këtë definim, në raport me këtë synim këtë Ramazan që po vjen atë. Talq ibn Habib, u kuni dietar i madh, dhe njëri i njohur nga ata të mëhershmit atë. Ka thonë Talq ibn Habib, idha waqa'at al-fitnatu fadfa'uha bit-taqwa. Ka thonë kur të ndodh sprova, fitnet kur ndodhen, mbrojeni nga ato me takvallëk. E i ka thonë, e qka është takvallëku o të njëri që përna thush një umbrojt? E ati përdojt në Ramazan me arrit devëshmërin. A i përdojt që të mbrojmi nga sprovat me devëshmërin, me takvallëk, me takua. Qka është takvallëku i kërkum për neva për? Edhe këtë djetar e kam për, qka është takvallëku? Kër e ka thonë këtë definicion këtë djetar, Ibn Qayyim pasaj ka ardhë një libër e ka komentu këtë definicion, edhe ka thonë, hala nuk është thënë definim më përmbles dhe më ishkëllqyshëm për takvallëkun se që kënjëri që ka thonë. Në lodhësh, veç lodhësh, e sun gjenë definim më të mirë për devëshmërin, për takvallëkun se që kënjëri që ka thonë. Qka është takvallëkun të kënjëri ka thonë? Ka në ta amele bita ati la, ala nurin min Allah, tërgju thewab Allah, u anë të truke ma asijet Allah, ala nurin min Allah, të khafu i kab Allah. Qëta e ka thonë kjo për? Të kryesh adhurim dhe Allahut Azogjel në dritën nga Zotit duke shpesuar shpëlimin e Zotit, dhe të largosh nga mëkati i Zotit në dritë pe i Zotit duke fas prik dënimin e Zotit. Që kjo është devëshmëria për? Qëka i bjen kjo për? Ibn Qayyim rahimullah thash kër e komenton këtë nga se vazhdi para se me dojtë i kjo, po të më dojnë një sen tjetër që në eman të fresk vëmendjen nga se nështë ambjenti pak është i nxehtë dhe është edhe tema është ngarkuar, po thash se kjo tema është e gjonë. Kjo është ngarkuar me pika me sene, por kjo përgatitje. Zakonisht përgatitje teorikisht është shumë më e shkurtër se praktikisht. Apo, a ti të bjen më shumë e punu se që djen sonte me ngu. Për të thënë ka mundësi më konë më ngarkuar aftë. Pra e mundohu që ta kuptosh çka kërkohet për tjetër Ramazan apo. Thash kërkohet devotshmëria. Kjo temë devotshmëria, ku mund si më vojt sa dush për ta, në tema të shumta. Mi po mundum përmes definicionit të devotshmërisë, këtë dietë ole ka on me nxjesh një kuptim, kurse më tepër. Mjafton ti për Ramazan e këtij viti apo. Ky dietar ka thonë, sikur sot thotim Ibn Qayyim rahimullah, na ka mësuar ky dietar se çdo punë ka fillim edhe ka mbarim. Apo çdo punë ka fillim edhe ka mbarim. Çka ne kuptojmë me fillim dhe çka ne kuptojmë me mbarim? Çdo punë e nxit diçka për mianis edhe e shtyn diçka për mbitis. Është normale kjo punë. Dhe sa herë ka defekt, në njëri prej këtyre dyjave, defekti reflektohet në vepër. Kuptoj drejt këtë punë. Sa punë ja ke nisi këtë lënë gjys? Për shkak se ke pas gabim në fillim ose ke pas gabim në fund. Njëna. Nëse këto janë dy çarta, s'ka shans me lënë punën kurrë. Nga se kështu me ka mësu pejgamberi sallallasën për Ramazan. Ka thonë pejgamberi alihi sallallasën, men kana Ramadan, e men sana Ramadan, imanen vë ahtisaben, gufire lehuma të kadde me minë dhëmbi. Thetë pejgamberi sallallasën, kush e agjerë Ramazanin duke besu në Allahon, do në që kështytja, vë ahtisaben duke shpesu gjennetin, vazhdimit e rinë fund, i falen gjënuar. Të gjitha vepra tona, të cilat kanë defekt në vetën e tyre, dhe si tila na kanë lodhë të i kry, defekti tyre ose është në fillim,
nuk e kemi një syrduë sinqeresht për Zotin, e të lodhë rjaja dikura, pëton? Anse, ja ke një ishë për Allah në gjellë uala, por nuk e ke ujit në fund që shduhet. Ka i di shka për udhe, edhe të lodhë për melona, pëton? Që kretë dhe vëshmëria? Gjdo pun që e ke njës, duhet njëset fillimi i saj, për Allah në gjellë uala, edhe fundi i saj, për çka e të e bo, Allah, pëton? Për çka e të bo, pëton? Andaj na duhet që shka thonë këtë djetar ala nurin min Allah në dritë pe i Zotit ka veprat e shumë të që na i bojmë me dhazni i kemi njës mirë për një hisë e këtune veprave jenë terë hala i ka ersir ka nuk i ka rogë dritë e Zotit ende nuk jenë të përmisume nuk jenë të regullume me dritë në Allah që duhet pra ndaj ndodhë që duke ec duke ushtu terri pakua drita njërë nuk shamua dhe lenë rrugën sa njerëz nuk vazhdoj rrugën se nalin drita të tjo kushi që ka atje po. Dushmi majt ditët vazhdimisht për me vazhdu rrugën. Kjo është e rëndësishme me kuptua. Përëndaj, këshëri punë të tuja që gizgjidhe 4-5 punë mërëllon, heq ma shumë, të që të 4-5 punë, unë e po duhe që të përmbushin kriterin e dëvëshmëri, që këto punë të kryen me dëvëshmëri dhe Allah Gjallahu Ala. Për këtë Ramazan. Një punë që e merë që kjo punë, frion punë që pëdunë me bua për. Mas pari, mas pare e kontrolon fillimin ato. Për kënë e kibo? Do të me njoft. Me njoft. Për shta njerës kër nuk e njohin Allah në gjallë levala, nuk e në tga që me punu për ta. Nuk e në tga që me sakrifiku për ta. Nuk e në tga që me njështu ati. Nuk e në tga që. A kena nevoj me njoft besimin në Allahun Azogjall i cili sinceritetin i cili na stimulan, na nëzit për me njës punën. Por kena nevoj për me dit edhe që të pun që të bote, a e din se qka do me bleme që të pun? Që aja të mundëson me i regullu punë të tuja. Që kjo a do shmëri jam të? Ramazan e vazhdi ka arë, Allah o gjellë levale në kapur Ramazan apo? Që të mësën ty se qysh me i përsos punë të apo? Ramazan, do është ta mujë me thonë, agjerimi është vepra e vetme, është vepra e vetme, që nuk i qare pa që din fund për me marajmë në agjerimi. Namazi 5 ditë që 5 ditë që është apo. Që se fal sabahin e drekën, ose fal ikindin e akşamën dhe yasin. A mund më ndonjë kur të fal? Jo, s'u thot. Sa i të si ke fal 5, po s'u kërkoj të fal. Apo? Mi po në çoj se ja nis me ajrun sifër. Në 3, në ikindi. 5 minuta para akşamit e prish, kreta që ke bu. A thot dikush që ke gjunu ja. Po në gjunova, kejtë kom gjunu 95%, 99%. Se ke qudi në fund atë. Pra agjerimi ka thënë Allah xhallahu ala. Agjerimi, agjerani leallekum të të kunë, që këja mësën deshë dhe dëvëshmëris, e qa dëvëshmëria, me njësë për Allah, edhe me bitisë për gjendeta. Që këja është dëvëshmëria? Sa pun të neve, ersohën, të ravëm, se se këtë i munga një për këtë dy komponente. Andaj agjerimi të mësën të këtë dërsa. Ti zgjedi 4-5 pun të tuja, edhe përmirsojnë një shti kuptimi që këtë djetarë e kalon për dëvëshmërinë. Andaj kërkuat dëvëshmëria. E në definizion e tjera të ulemave për dëvëshmëri normalisht esenca e dëvëshmërisë sikurse edhe ky dietar e ka thonë është të kryen punë obligimin me i kry edhe më largu nga ndalesa ato edhe pse këtu ka mundësi me hi shërime të shumta por unë po kam dëshirë që mos të duke ashtu shërimin mos të harrohet definicioni i Talq ibn Habibi që ka thonë rahimuhullah për dëvëshmërinë e që është shumë i rëndësishëm për neve me kuptuar ta krysh adhurimin për Allahun në dritë pej Zotit me vahi punët e muslimanëve duhet më ndryshim me vahi nga se qatë pjesë të punës tonë që nuk e rogë vahi terje ka rogë edhe pse duhet këndritat duhet shmi i dhonë fund kuptimeve të caktume për punët që ti i banë për Allahun xhallahu ala në njën e kuptimeve ndryshme apëta qysh duhet shmi me kuptu këtë punë qysh duhet shmi me qukë këtë punë qysh duhet shmi me përmirësu këtë me gabim e këtë punë Ramazan duhet me mësu ty se ka do punë që unë i bëj sa i për Allah një akum njës por ndoshtë e më ty buqë që për kom qefu në apëtan apo ndoshtë nuk e ka përfri komplet veprën time komplet, nuk e ka ndrygju komplet vahj i shpalli Allah të azogjer e gjenimin e ki shumës ama mësit është në gjinu shumë në Ramazan kur tish atje me në gjithë punë tja atëher apëtan por tash në gjithë punë tash gjohë qëfar punë shti ta mërmene që ende
nuk janë të ndriçuara komplet me vahin. Edhe ndryshoj, çoft kënd raport me Allahun azhajal, çoft kënd raport me njerëzit. Ndoshta ti ke vendosur raporte me dikan, po që shariati këtë mënyrë të komunikimit me ta, ndoshta shariati këtë mënyrë të vendosur raporte nuk e pranon. Përmirësoje që të arrish devshmërinë pasaj në muajin e Ramazanit. Ka shumë çka ti mund të nxjerrësh ato. Nëse ti kështu i trajton këtë meselë.